Erdhi me kamion vet i dyti në këtë gurthyes të fshatit Qires të Skënderajt për të furnizuar me zall. Mbushja me këtë material ndërtimor nuk shkoi mirë. Madje i solli vdekjen burrit mbi 60 vjeç nga Llausha, që në këtë rast ishte klient në këtë vend punishte. Sipas burimeve, viktima aksidentalisht u godit për vdekje nga punonjësi i këtij gurthyese me lugën ngarkuese mesditën e së shtunës. Plagët dhe traumat e rënda ja morën jetën në vendin e ngjarjes. Kam qenë edhe në vendin e ngjarjes, përkatësisht në fshatin e Qires të komunës së Skënderajt. Me arritjen në vendin e ngjarjes rreth orës 2 pra, e kam ekzaminuar viktimën, i cili ka qenë pa shenja jetë. Ekipi urgjencës nga kjo komunë konstatoi vdekjen. Nga jo si qëfar ka mundur të vrej, pra viktima ka qenë, do më thonë, nuk ka pas vdekje natyrore, nga dyshimet e para, ka pas kontakt me një mjet të rënd, i cili si pas të gjitha gjasave i ka shkaktu edhe vdekje, po jemi në pritje pra të rezultate përfundimtare nga hetuesia, po mjet kanë qenë të rënda, duke përshirë gjithë trupin. Për pos forcave të rendit, me të gjitha ekipët për ekzaminimin e vendit të ngjarjes, aty u pa edhe inspektorati punës. Policia e konfirmoi rastin e rënd duke thënë se në rrethana tani për tani të pasqaruara ka humbur jetën një person, derisa televizioni mëson se është arrestuar edhe i dyshuari.